Nuk është çështja dot godasi, për mendimin tim. Çështja është, ose pyetja është, kur, si edhe ku. Sepse kjo nuk ishte një goditje e thjeshtë, pavarësisht se 99% të mjeteve goditëse, raketa balistike, raketa kruz dhe dronë, u interceptuan nga një koalicion i madh që përfshin Shtetet Bashkuara, Mbretërinë e Bashkuar, Francën, disa vende të gjirit persik, të cilat e shikojnë që është interesin e tyre të dalin në krah, jo të Izraelit, po në krah të ndalimit të përshkallëzimit. Sepse nuk diskutohet që do të preken jo vetëm ata, por do të preken që gjithë, sepse me njerë do të ketë rritje të çmimit naftës. Ajo prek gjithë ekonominë globale. Do të thonë, jemi duke folur për gjirin persik dhe e kemi parë dhe më përpara, se nuk është hera parë që ndodhin luftra aty, se çfarë janë implikimet. Kështu që unë shpresoj që diplomacia do të mundohet ta bindë Izraelin që ta kalkuloj si fitore, ta përllogarisë si fitore, por kam frikë se në këtë gjendje që është Izraeli, i sulmuar nga gjithë krahët dhe me probleme në Gaza, për të kërkoj që të shmangë vëmendjen ndaj Gazës dhe të marrë më shumë mbështetje, unë mendoj që ka për të qenë një detyrë e vështirë. Dhe pikërisht Izraeli, po them për Netanjahu, Netanjahu ka interes që lufta të vazhdojë, realisht ta themi pastër. Sepse nëse mbaron konflikti, Netanjahu jo vetëm që nuk do të jetë më në pozitën ku është, po do të shkojë në burg. Këto janë gjërat të cilat nuk janë... Do të shkojë në burg pse? Po ka disa gjyqe të hapura për korrupsion e kështu me radhë dhe ka dhe probleme të tjera Netanjahu me probleme të brendshme deficiencën, jo, ka treguar në mënyrë të vazhdueshme një sjellje e cila ka qenë problematike për sigurinë e Izraelit dhe kjo nuk është diçka që mund të kalohet lehtë. Ajo që ndodhi në 7 tetor nuk është diçka që ka për të haruar, por është arkivuar për momentin për arsye të dinamikave. Kështu që Netanjahu është i interesuar thua ta përshkallëzoj këtë moment konflikti. Në mos ta përshkallëzoj, është interesuar që të jetë në pozitën ku është, sepse nuk ka alternativa. Dhe për që në pozitën ku është, ai duhet që të ketë, le themi fatkeqësisht, do më thënë, vazhdimësi të përplasjes. Sepse një zgjidhje paqësore, diplomatike, që unë shpresoj do të bëhet, e nxjerr jashtë ekuacionit. Ke Benny Gantz i cili është aty dhe është shumë më karizmatik, ka shumë të tepër mbështetje dhe dihet që përllogaritet nga gjithë që tjetë pasardhësi i tij. Kështu që nuk i intereson politikisht Netanjahu, pavarësisht se kjo mund duket e rëndë që thua që aty intereson që të vazhdojë përplasja, por fatkeqësisht duhet t'i themi gjërat ashtu siç po i shikojmë.